Mirë do, vazhdojmë ende që ndalimi dhe shumë pak tek protesta për të bërë një lidhje me Sara Demushin dhe më pas do të vazhdojmë direkt një bisedë me Kristina Misin. Sara është në këto momente vetëm përpara parlamentit për detajet e protestës. Sara, po, mirë, dakord. Nuk e di nëse e kemi regjia Sara Demushin? Okay. Okay, është momenti që të ndalimi pak tek ngjarja e trisht e 14 vjeçarit. Martini sot nuk jeton për fatin e keq, kjo është një dhimbje shumë e madhe për gjithë familjen, por unë besoj që është momenti pse jo edhe për të patur një lloj ndërgjegjësimi, si qytetar ashtu dhe institucional në rastin e një nxënësi të shkollës Fanoli, të birit të një familje, absolutisht një miku në komunitet, një sportist i cili pse jo mund të kishte qenë një sportist i jashtëzakonshëm në të ardhmen. Ndoshta për të kuptuar diçka më shumë edhe mbi reagimin e qytetarëve, por edhe për fazën e parë, unë e kuptoj që është shumë e vështirë edhe si bisedë për Kristinën. Megjithatë do përpiqemi që të kuptojmë më shumë dhe ndërkohë nga ana tjetër unë do doja të zbuloja edhe diçka në lidhje me djalin tjetër i cili sot është në spitalin e traumës dhe po merr një mjekim, për fatin e mirë është jashtë rrezikut për jetën. Nuk e di nëse ke patur mundësi për të patur të dy ata paralel në këtë ndihmë të parë që është dhënë. Kristina, mirë se vjen. Shumë edhe për ty ka qenë patjetër një rast shumë i vështirë, besoj traumatik për sa kohë. Nuk e di si farmaciste të ka ndodhur ndonjëherë që të jesh në një situatë të tillë, në një ngjarje të tillë. Kam qenë pjesë e shumë institucioneve, qoftë për vizitë, qoftë për takime me kolegët e mi, por nuk më ka ndodhur kurrë një histori e tillë, një ngjarje kaq tragjike, si për ne si qytetar, për shoqërinë tonë, nuk po flas për prindrit, është e jashtëzakonshme. Dhe ishte rastësia e parë. Po, po, unë jam prindi një djali, gjithashtu, faleminderit, dhe nuk e di as sot nëse do ndodhte një ngjarje, nëse do kisha bërë reagimin e dieshëm pas tronditjes që ka marrë. Pse, fillon dhe reflekton? Fillon reflekton dhe futesh në botën e fëmijës që ti pate kontakt fizik, futesh në botën e prindërve, futesh në botën e gjithë shqiptarve që kanë parë këtë ngjarje, që realisht është një ngjarje shumë tronditëse, për ne, për gjithë botën, një fëmijë që del nga bankat e shkollës, nëna e ka përcjell në mëngjes dhe nuk kthehet më, është vërtet shumë tronditëse. Nuk kam fjalë. Besoj se unë jam shumë e djalin, Kristina? Djali im 7 vjeç, është në klasë të parë dhe unë e di se si e kam përcjell sot për shkollë, por mendova që një ditë nuk bën diferencimin, është një jetë para. Ndoshta është më mirë që ai të përballet me botën, por në një formë tjetër, në një formë. Pse të bëri? Pse të përplasë sot kjo vizita në shkollë? Çfarë kishe më radhë? Sepse para syve të mi pasqyroi imazhi i Martinit, që ndoshta ishte një djalosh i vogël në lule të fëmirisë, të rinisë. Dhe mendova me çfarë mund të përballet djali im sot, nëse djali im do ishte në vend të Martinit. A do vinte të ma thoshte një shqetësim, një problem, a do më kishte krah si prind që është jashtëzakonisht, është e qartë. E qartë. Sot e mendon ndryshe ndërkohë që ndërkohë që dje nuk kisha këto opinione, thjesht thoja të shkoj djali në shkollë, të marri arsimimin e dur, edukatën e dur. Ndërsa sot thoja vetëm Zot të lutem ma kthe në shtëpi, ma kthe gjallë. Domethënë ishte ndryshe Kristina dje para ngjarjes dhe ndryshe Kristina mbas ngjarjes së Martinit të ndjerë. Si rastisi që ishe ti pranë vendit? Unë kam dalë nga poliklinika. Ti ke qenë tek poliklinika? Po, kam qenë tek. Pra pranë nëndkaçeve? Po, tek poliklinika specialiteteve dhe makina ime ka qenë e parkuar në derë të shkollës Fanoli, ishte një vend nga këto të bashkisë, kisha bërë mesazhin për parkim dhe hyrë në makinë, lë sendet e mia personale në makinë. Në moment shikoj disa çuna që po kalonin shumë agresivitet mbi makinë, thash çfarë entuziazmi për të mbyllë ditën e mësimit. Dhe pastaj shoh gjithë çështjet e shkollës, më habiti sepse në pasqyrë hedh vështrimin dhe shkoj makinat e parkuar, nuk po ecte mas një makinë. Po dilnin të gjithë qytetarët që ishin rreth rrotull nëpër biznese, po dilnin nga bizneset e tyre dhe hap derën sepse diçka u duk që nuk ishte normale dhe dëgjoj vetëm ambulancë. Merë një thirë një ambulancë. Pra kishtë thirje që vinte nga njerëzit? Po, po, nga njerëzit. Po, kërkesë për ambulancë. Makinat nuk e di në fragment sekondash janë larguar. Dhe unë kam parë djalin e shtrirë në tokë. Kam parë një djalë që i bënte një shërbim me një bluzë, po i mbante
plagën, në krahror, me sa mbaj mend, ai mundoi që ta rrotullonte para, pas ta shkonte ku ishte gjak rjedhja. Djali po mundoi dhe tha vetëm thirrni një ambulancë dhe e para gjë që bëra ishte thirr ambulancën. U përgjigj me një herë, koordinatorja, më tha më jep adresën e sakt, janë përgjigjur, dhe tha për njës nga traumat, urgjens, për njës ambulancën me urgjens nga traumat. Kaloj një minut dhe... As njëri rrethe rrotull... As një, vetë mu dhe i djali ishën për momentin. Flas, nuk ishte një person tjetër, pra përveç teje që ka një lidhje me mjekësin. As kusht tjetër nuk rastisit dhe të as kusht tjetër, ndoshta ishin dhe shumë pak minuta për të përhapur lajmi, ishin 3-4 minuta ko, sepse ne nuk mund të alinim djalin në tokë, ishte pa mundur, nuk në alinim të istik të nënës, dhe po shifja nga ana ime majt për të ardhë të paktën një ambulancë, në sekond po marrë dhe policinë, sepse kur më thanë që është ngjarje me thikë, është vrasje me thikë, është tjetër gjë, është më tragjike. Mora policinë, u përgjigjë në sekonda, po zonjë Andresa Esjarova, pas kësaj mora përsëri ambulancën për t'i thënë që ku jeni dhe më thanë që po vim jemi në trafik. Dëgjoj një zonje që është Argentina dhe tha që ka makinë ta marri me makinë. Unë pash djalin, ula poshtë, i mata pulsin në pak sekonda. Shifja që kishte puls, po jo në puls normal të një rahje zemre. Pra dhe, kishte një puls të qëndrushëm, apo të dobësuar? Është një puls i dobësuar, ishte një puls i dobësuar. Ishte i ngrohtë, nuk rfliste, nuk reagonte, shikimin herë përqëndronte, herë nuk mundej. E pashën ishte në momente kritike. Nuk të ente, kishte fëmijë të tjerë të cilët gjithë fëmijët. Të gjithë fëmijët kanë qenë të shkollës, të gjithë fëmijët kanë qenë jashtë. Aty. Ka qenë edhe djali tjetër i cili në këtë moment është në kujdesin pranë traumës. Ai ishte aty pranë prezant? Jo, ka aty ka qenë vetëm Martini në vetë ngjarje sepse do kishin marrë shërbim të dytë paktën nga ana ime. Djali tjetër më duket me sa dëgjova ishte fut në poliklinikë nga disa njerëz e kishin ndihmuar përsëri disa persona. Pranë poliklinikën qendrore të specialiteteve. Pranë ku edhe ti ishe gjetur, po. Sepse ndoshta ishte marrë plagë të lehta, ndërsa Martini ishte në tokë dhe normalisht nuk ishte situatë më rënd. Dhe më pas kur kam shkuar tek traumat parë që kanë ardhur dy ambulancat, një ishte Martini dhe një ka qenë ajo që unise para për Martinin, por që nuk në arriti dot dhe ka marrë djalin tjetër tek poliklinika. E kuptoj. Ka marrë Luisin. Të dy ambulancat kanë ardhur tek traumat në të njëjtën kohë. Ne kemi hip çunin në makinën e zonjës, donim dikë që të paktën na ndihmonte me mbajtjen e kokës, plagën, peshën. Dhe thirrëm për një mashkull, sepse un i thashë mund të vi unë dhe më tha që na duhet një mashkull patjetër. Atëherë hipi një zotri, i mbajti plagën djalit, po i mbante kokën, akomodoj dhe në momentun marr makinën time për t'i dalë para zonjës sepse ishte shumë e tronditur, e kuptova situatën që nuk mund ta menaxhonte të gjithë veten dhe kam dalë para për t'i hapur rrugën, ndërkohë ambulanca po merrte në telefon goca, koordinatore, ku jeni zonjë, i thashë kemi lëviz nga vendngjarja, jam tek shkolla e kuqe, pastaj i dash orientim për te Oslo, të lutem nxirr një ambulancë, më tha, duhet të drejtohesh për tek trauma, ti thash nuk kam kohë. Pra ti e kuptove që ishte një moment që nuk ishte kohë, ndoshta edhe nga profili. Po, sepse fëmia të paktën nëse do kishte do reagonte të paktën me ankesë, me ndonjë rënkesë, ishte fëmijë thjesht i pa vetëdijshëm, ishte në shok. Momenti i shokut mua më trembi me thënë të drejtën. Dhe kjo ishte arsyeja që nuk e mendova gjatë, po e mora djalin sepse thash nuk paska shumë kohë. Dhe e kemi nxjerr tek Oslo, ka qenë një polic dhe i kam thënë thjesht që kemi një djalë të therrur dhe ai ka ndaluar gjithë qarkullimin nga të dy anët dhe më ka thënë vetëm kaloni zonjë, kaloni zonjë. Ne kemi marr direkt pesën për në QSOT. Përball pas si ambulancën. Më i afërt, është urgjenca më e afërt për mua që po m'vinte, un kam parë shumë institucione dhe është më përgatitur, më i afërt. E kuptoj. Pastaj se çfarë zgjodhën specialistët është tjetër gjë, sepse atyre ju takon. Dhe i kam thënë më përgatit urgjencën e QSOT-s Gocës koordinatore sepse po vi aty, po orientohem aty. Në moment pas ambulancën, po nisej nga QSOT-ja drejt nesh në anë të kundërt, un kam kalu kryqëzimin dhe kam peguar gjithë qarkullimin e makinave që po vinin, sepse ambulanca kaloi dhe ishte paralel me mua dhe kam penguar qarkullimin në mënyrë që të mos na pengonin, mos na merrnin më kohë trafiku për të kaluar djalin në ambulancë.
kam dalu makinën në kryqëzim, ka hip djali në ambulancë, djali u përmend, thëriste nën, ishte gjallë, u gëzova se thashtë pak të një arritëm qëllimit, e sollëm tek specialistët dhe më pas ambulancë është drejtuar për në Shtarak. Pra për të kuptuar, ju ishte drejtuar për tek QSUT-ja, ndërkohë që ambulanca ishte nisur nga QSUT-ja për të ardhur po, tek. Po, ishte nisur nga QSUT-ja, po vinte në drejtim të Oslo sepse unë atë orientimi dhash gocës koordinatore. Më pas është drejtuar drejt spitalit të Më pas të ka ikë nga Bryli, po. Apo ka shkuar pranë QSUT-s për t'ju dhënë një ndihmë jo, më pas. Jo, ka ikë te trauma, sepse unë isha direkt mes ambulancës, përveç pak më shumë kohë mundesh nga trafiku. Ishte për t'ju dhënë një ndihmë parë ose një ndihmë shpejt ndoshta pranë QSUT-s. Ndoshta për të kuptuar që ambulanca e ka gjithë mundësin për t'i dhe një ndim një loj plaget të tila, apo një loj gjëndje të ndesore që ka që ishte aqë kritike sa që kishte vërtet nevoj për specializimin, për shërbimin e traumës. Traumës po, pra flasim për këto, po, këto loj nivele. Për këto loj rasti, po. Kishte vërtet rëndes, me sa kam... Ti më pas nuk shkove më të këtë trauma? Kam qëndruar të trauma 20 minuta, ndoshta dhe pak më shumë. Erdhën familjarët, mora vesh emrin e djalit nga stafi pedagogjik i shkollës. I takove aty në spital? Po, stafin pedagogjik i takove aty, më tanë që është Martin, nxënësi që godit. E takove do të tëmën e Martinit? Po, pa tjetër, edhe mamin edhe babin e Martinit. Babi më shafruar vetë, pasi e pa që unë isha goca që e kësha ndihmuar, kësha dhe ndihmën e parë dhe më tha, po si ndodhi ku vra Martini dhe i thash, nuk mund t'i thoja goditje në zemër, i thash, është vrarë në shpatull, për ndoshta i ka arrit në zemër, sepse shpresoja që do bëj diçka, Martini do dilte gjallë nga operacioni. Ndodhi që erdhi dhe nëna vetë, dhe tha, nuk nga ka sjell asnjë shqetësim, e kemi pas djalë shumë të mirë, i thash gjëra që ndodhin mes adoleshentëve, erdhi mami Luisit, shumë e shqetësuar, i thash, ti mos u shqetëso, sepse tragedia është vënd tjetër. Unë mundova, më thamë pa e parë me sytë e mi nuk mund të reagojmë, nuk mund të besojmë asgjë. Pra, u përpoqe që të qetësoje pak situatën familjare, pavarësisht se ti e ke kuptuar që situata ishte fort e rëndë. Ishte pak e rëndë. Deri në këtë moment, Kristina kishte folur mjekët me familjarët, apo ti ishe i vetmi kontakt që e kishe parë Martinin dhe që ata përpiqeshin të kuptonin? Isha i vetmi kontakt. Kontakti që ne kishim tek spitali traumës ishte që Martini është në operacion. Vetëm kaq. Vetëm kaq. Vetëm kaq. Ju lutem është në operacion. Ju lutem t'ja lëmë mjekëve specialist të bëjmë punën e vet. Pas duke u mbledhur familjarët, mendova që të largohesha sepse tani që unë ju dorëzua, isha i qetë dhe unë shpirtërisht. Në ato momente, mbas 10 minutash mbije telefoni dhe më thonë që djali ka dalë në lajme që nuk jeton më. Ishte tronditse. Mora zonjën që bëri maksimumin e vetë, maksimumin e saj, mbi çdo mashkull, mbi çdo kënd, mbi çdo qytetar që ishte aty. Dhe i thash që djali nuk jeton më dhe pse ne të dyja u munduam. Edhe ti i njoftuar nga mediat, kush të kontaktoi? Më kontaktoan familjarët e mi, që i kisha thënë gjatë, kur po shkoja rrugës nga gjarja Martini deri tek traumat, kontaktova disa familjarë që ndihesha dhe unë më afërt, më e sigurt për t'ia thënë ngjarjen. Dhe ata kishin hap lajme direkt dhe më thanë që djali ka dalë në televizor, por nuk jeton më. Mora dhe motrën është kardiologe në një nga institucionet tona shtetërore dhe i thash ngjarjen, historinë e ngjarjes, thash më duket se ka marrë goditje në zemër dhe tha zemra nëse është godit nuk ka më shumë jetë se një deri në 4 minuta. Por uroj më të mirën për djalin, të lutem qetësohu se po mendoja që të më qetësonte edhe mua njëkohësisht. Shpresoja shumë në Zot që atë fëmijë do ta shifja përsëri, do t'ja shifja të sytë e bukur, po Zoti e deshi më shumë, nuk kam fjalë. E kuptoj. Ti ke qenë gjatë këtij momenti ke qenë në selin e traumës. Traumas, po. Në spitalin e traumës, pra ky momenti që ti qëndroje me familjarët, cilët ishin pyetjet që edhe ti vetë kuptove më shumë nga ngjarja? Pra u përpo që të kuptoje pak më shumë që si kishte ndodhur, se deri në këto momente ti nuk e kishe kuptuar vërtet se çfarë kishte ndodhur. Pra ishte vetëm një sulmethik, nëse mund të themi kështu, një sulmethik dhe vetëm kaq.
Pra nuk e dije se çfarë kishte ndodhur me 14 vjeçarin. Kur i mësove më pas detajet nga oficerja si? E stafit, oficerja e stafit pedagogjik, ndoshta pas kanë oficere sepse për këtë aty u informova shkollat dhe i tha që Martini ka bër edhe një sher paraprakisht, i tha të atit, ka bër një sher paraprakisht në oborrin e shkollës me autorin dhe Martini kishte shkuar në shtëpi me sa dëgjova dhe i kishte thënë atit që jam vrarë në futboll. Është justifikuar me arsyen që është vrarë në futboll. I ati e ka besuar si çdo prind tjetër, është normale që në një sport dhe mund të lëndohesh. Martini e ka fshehur situatën, ndoshta mendonte që do t'i dilte ballë vetë. Gjëja kishte ndodhur po ato ditë apo ditë më përpara? Ditë më përpara. Oficeria i ka thënë nuk ju lajmëroi Martini, u bën një mbledhje, u bë diçka. Babai tha thjesht më tha që jam vrarë në sport dhe babai më nuk ka falur. Mamaja ka thënë që djali nuk na ka sjell asnjëherë shqetësime. Si çdo prind, ka dashur më të mirën e fëmijës vet, ishin në punë të dy të shkretët. Ishte një ngjarje që na ka tronditur si prindër, si institucione, si nuk e di çfarë të them, nuk kam fjalë për këtë situatë. E vetmja gjë është siguria në përshkolla, siguria tek fëmijët tanë. Për të pyetur Kristina, ti ndave disa momente në fakt edhe me me familjarët. Po. Po më thoje. Në këtë bisedë që patëm me familjarët, kishte Martini një vllaj, një motër, nuk e di aty vetë do. Nuk e pash, kam parë vetëm trajnerin e skuadrës, ka ardhur bashkë me tatin e Martinit njëkohësisht dhe pas tatit dhe trajnerit ka ardhur mami Martinit. Këta të tre kanë qenë persona, ndërsa nga ana e Luisit ka qenë më shumë familjar. Fillimisht ka ardhur mami Luisit me një zonjë, kanë ardhur 2-3 çuna të tjerë, ishin më shumë pjesëtar, ndërsa nga ana e Martinit vetëm këta të tre persona kanë pas kontakt. Si pa e kuptuar ti e përfshirë në një ngjarje të tillë? Po. Pra ti je një element gjithashtu në këtë ngjarje. Sa e ke ndjerë veten tënde të përfshirë, të interesuar dhe emocionalisht pikërisht për 100% të përfshirë, 100% të përfshirë. Ke folur dot sot me ndonjë familjar të Martinit apo të Luisit? Nuk mundaj, kam lënë që të japin lamtëmirin djalit dhe më pas do t'i kontaktoj patjetër, do gjej mënyrën, është e padiskutueshme. Nuk munda t'i përshëndes as te spitali sepse pash ishin në shok. Një situatë e vështirë. Do t'i takoj, nuk kam fjalë. Thjesht dua t'i them asaj nëne që bëra maksimumin për djalin e saj. Do e bëja për çdo fëmijë, për çdo kënd në këtë botë, por për Martinin kam dhier një, nuk e di, një dashurit veçantë në momentin që hodhi sytë dhe më pa, u afeksionova dhe doja pa tjetër që t'i jepja ndihmën maksimale, ndihmën e parë, sepse më dukë si fëmija im, më dukë si djali im në ato momente. Ka një lloj ngjashmërie në fakt kur shikimi, ngjashmëria, seksi, çdo gjë mendova më të keqen e mundshme. E kuptoj, kështu që lidhja edhe në fakt se dhe Martini ishte kështu me sy blu. Po, bukurosh. Edhe Kristina, po thoje si ka qenë mbas pra mbas gjithë kësaj ngjarje, mbas këtij momenti ku ti u shkëputë përfundimisht. Si mund të jesh Lori? Sa të kanë telefonuar? Ndoshta edhe për të biseduar. Shumë kolegë, shumë kolegë të mi, më kanë marrë shumë farmacist në telefon. Nuk kemi fjalë, më kanë marrë kolegjet e punës, më kanë marrë shoqet mia që kisha kohë pa kontaktuar, si je, si ndihesh? Pa fund njerëz, nuk kam një numër për momentin, mediat gjithashtu, që mendova është rruga e vetme, rruga e duhur, për të bërë një ndërgjegjësim. Rruga më e shpejtë për të ndërgjegjësuar të gjithë qytetarët që janë prind dhe jo prind, se në çfarë shoqërie po rritemi. Edhe prindrit e autorit jam shumë e sigurt që nuk ndihen mirë, jam më së sigurt. Por të paktën ne si prindër të bëjmë maksimumin të flasim me fëmijët tan aq sa kemi mundësi. Ti trajtojmë si shok, si miq. Jemi si të them halka e tyre e parë që ata të kenë një jetë të shëndetshme. E vërtet. Po më thoje pak, më përmendej që sot kur e mendon fillon të bën një analizë se çfarë ke bërë gabim. Po. Nuk mund të them gabim, por çfarë do kishe bërë ndryshe sot nëse do të kishe qenë? Asnjë gjë ndryshe, asnjë gjë ndryshe, thjesht nuk do kisha marr më aq guxim që atë djalë
ta ndiqja deri në momentet e fundit të tij. Nuk e di nëse do kaq e tronditur sa jam, nëse do ndodhte një ngjarje e njëjtë, nuk e di nëse do kisha bërë të njëjtin reagim. E bën gjumin dot të qetë një njerëz i cili absolutisht, absolutisht. Un kam marr edhe mjekim do thoja për dhimbjen e kokës, për qetësim, për këto që nga dje deri sot. Nuk besoj se është, nuk po rrit dot e qetë, jo më të bëj gjumin e qetë. Brenda meje ka diçka që më gryen, më lëndon, kam ankth sigurisht si çdo prind dhe mendoj të ardhmen e fëmijëve tan. Të fëmijës tim, të fëmijës të një mikeshe time apo të kujdo tjetër. Kam marr telefonata pa fund, i falenderoj të gjithë për interesimin, por të lutem të bëjmë diçka për Martinin e vogël që sot nuk pati fatin të jetoj dhe ta shikoj sakrificën se çfarë njerëzit bën për të dhe se ka humanizëm përveç disa mostrash që din të marrin jetë, ka dhe disa njerëz të tjerë që din ta vlerësojnë jetën e tjetrit. Ti i referohesh me mostra, unë e kuptoj dhe për ne ka qenë shumë e vështirë se si do t'i referoheshim këtë ngjarje sepse po gjithashtu nëse do t'i thonim autor të kësaj ngjarje është një bashkëmoshatar i Martinit. Ke patur dot mundësi që të merri një informacion nëse ata ishin njohur, kishin qenë në shkollë. Nuk jam interesuar për djalin, unë edhe një gjë, një deklaratë do thoja. Të vjen keq në lidhje me. Më vjen keq që kjo ngjarje shkoi. 14 vjeçar i cili ka përdorur një. Të gjithë mund të zihen, por është mirë me fjalë, me jo me mjete, me mjete vdekje prurëse. Nuk zgjidh asgjë, veç çon në një përfundim të tillë, në një përfundim fatal për atë, për ne, për familjarët, për këdo. Nuk e njoh autorin, nuk dua të flas për autorin, më vjen keq për prindrit e autorit sepse di që janë prindër dhe nuk e kanë pritur këtë situatë, jam shumë e sigurt për këtë pjesë. Unë jam shumë i bindur që askush nuk do që fëmia e tyre të jetë një vrasës në këtë rast. Ne duhet ta themi të vështirë është. Do shta dhe djali nuk e ka mendu për momenti, ka mendu një goditje në pas kur ka parë, sepse unë vërtet mendova një goditje në momentet e para që pata kontakt me Martinin, thashë është thjesht një goditje, thashë aksident, këmbë, dorë, pas taj kur më thanë në vrasje me thigos, ja thashë do një shpatull, kra, nuk e mendova kur goditje fatale, nuk e mendova për djalin. Në kuptaj. Besoje, pas gjithë ngjarjes ti ke shkuar në shtëpi? Mbas këtij momenti apo ke zgjedhur që mbas gjithë ngjarjes, po. Të pyes sepse ndoshta për ta nxjerrë dhe ti të gjithë arsyeja pse po insistoj të bëj këtë pyetje, është jo vetëm për të zbërthyer ngjarjen, por për të kuptuar që edhe kushdo që ndoshta në një situatë të tillë gjendet, duhet të kuptoj që është një traumë shumë e madhe dhe duhet ta nxjerrë jashtë vetes për treguar edhe për ta çliruar sepse kjo do mbetet, absolutisht ja the, do mbetet historikisht me ty. Është e pashmangshme për mua. E folura është një mënyrë shumë e mirë edhe për treguar që nëse ti e flet sikletin e patur, e nxjerr jashtë vetes. Po, është e vërtet. Gjatë rrugës time nga spitali i traumave jam drejtuar për në shtëpi sepse nuk mund të përballoja më asgjë. Thjesht kam marr djalin nga shkolla dhe ka qenë me familjarët e mi. Pastaj mami, motra, bashorti, pastaj kam kontaktuar shoqet e mia më të ngushta që janë farmaciste dhe jo farmaciste. Të gjitha kanë qarë me mua bashk. Të gjithë kanë qarë me mua bashk dhe më ka thënë çfarë të kanë parë të sytë sot. Ishe e përgjakur, Kristina? Unë kisha pak dorën, kur i kam prek dorën djalit dhe i mata pulsin, u bëra me gjak. Në moment që është dorëzuar djali, unë kam hapë gjamin e makinës gjatë rrugës dhe po laja dorën me ujë që më ndodhej në makinë. Kisha shumë aritmi, kisha shqetësime të mia normalisht pas një traume të tillë. Kam shkuar, jam drejtuar tek farmacia lagjes, kam marrë pak alkohol për veten time, për të ardhë pak në vete. Për të përmbledhur një farfon. Po. Më kanë ndihmuar të gjithë të lagje, se pan situatën time që isha shumë e rënduar, më pyetën çfarë ke, i thash situatën. Me keq ardhje më për kran. Ke bërë dot një bisedë me djalin tënd këtë? Po, djali përjetoi çdo gjë që nga momenti që unë kam marr dhe që mora vesh lajmin e Martinit,
ka përjetuar çdo gjë dhe më thoshte kush është Martini, ku e gjetë si Martinin, Helios. Helios, tek zë. Faleminderit. Kush Martini tani? Po pse Martini nuk është? Do më thonë pyetje të tilla që nuk di as vetë si mund t'i japja një përgjigje. Dhe sot më ka pyetur, mami sa largë ka shkollën Martini? Do më thonë, kam fol me djalin për sa i përket ngjarjes, i thashë mamit, lutem, të lutem çfarëdo që të ndodh, çfarëdo lloj zënke, fillimisht drejtohu tek mësuesja jote dhe pastaj tek mami dhe tek babi për çfarëdo lloj arsye. Dhe është i vogël. Pyeti pse e kupton ai shqetësimin tënd ose të paktën faktin që mbas asaj që ti kishe kaluar sot i diskuton për një konflikt me një shok, një... Po, ne ja tham që ndodhi një konflikt mes dy shokve dhe dikush nuk jeton më sepse janë zënë dhe nuk mund t'i shpreha mënyrën e krimit si u krye, po. Dhe djali është i shokuar, do të thotë që pyet vetëm për Martinën, sepse atë emër dëgjon ai emër shlakuar shumë dhe do më shumë informacion për Martinin, akoma nuk e kupton arsyen pse ne po flasim për Martinin. Por që besoj se i kanë përcjell dhe djalit një traumë, sot sidomos në mëngjes kur e bëra gati për shkollë vetëm me puthja, nuk e lëshoja. Shpirti mamit, jeta mamit, zemra mamit, të lutem do më thuash çdo gjë që ka të bëjë me ty, dhe po rinte kështu që nuk ju duk një ditë një përcjellje normale as djalit të në shkollë. Pse pak, mbas kësaj ngjarje, kur në fillim kur e ke çuar djalin në shkollë, e kishe menduar për sigurinë e tij apo nuk të kishte kaluar asnjëherë? Sigurisht, në sigurisht. Dhe kur flas për sigurinë jo deri në këtë pikë. Pra, po, ti e mendon po, që të jetë një shkollë e sigurt, po. E mendon ndonjëherë deri në këtë pikë, pra që mund të jetë dikush që mund ta godasë, që mund të jetë agresiv, po. E kam zgjedhur një ndër shkollat që ka roje tek hyrja e institucionit, ka roje tek hyrja e nxënësve në klasë, ka një administrator i cili shikon të gjitha transportet që bëhen në mëngjes dhe mbas mbarimit të mësimit. Kam pra pas sigurinë, po, po, e kisha menduar. Jap çdo gjë për arsimimin e fëmijës, unë dhe familjarët e mi dhe për sigurinë e tij. Kemi dhënë maksimumin ton. Domethënë e kam studiuar shumë mirë ambientin e djalit dhe po studioj dita ditës, po studioj dita ditës. Varet dhe me mundësitë e prindit, ndoshta të dy prindrit mund të jenë pak më të angazhuar në punë, ana shkalojnë pak të pjesën e sigurisë, por gjithmonë një prind duhet të jetë më i afërt me fëmijën, duhet mendoj të keqen para të mirës. Unë jam një person që mendoj të keqen para të mirës. Dhe kjo ka qenë arsye që kam studiuar shumë mirë arsimimin e djalit tim se ku do ta zhvilloj. Ka raste që kam një intuitë si nën që nuk ndihem mirë, shkoj e marr vetë shkolla. Shkoj e marr vetë, sepse dua ta kem sa më afër, sa më shpejt afër vetes. E kuptoj. Kristina, unë të falenderoj shumë që ishe në këtë bisedë. Ne ndam edhe pak lajmin e Luisit, i cili është jashtë rrezikut për jetën. Amin. Edhe kjo, ndoshta ky është gjithashtu lajm i mirë edhe për të treguar pak të gjithë skenën se si ka ndodhur, sepse kjo besoj do të zbërthej edhe diçka më shumë. Ti nuk i ke shqetësuar më, besoj, nuk e patur një kontakt me familjen e Luisit dhe kjo qëndron. Edhe në ditën e sotme nuk kemi zgjedhur që të bëjmë një shqetësim të tillë pranë familjes Martinit, po edhe familjes së Luisit, sepse edhe për ata është shumë e vështirë dhe ndoshta duhet i lëmë ndonjëherë. Por le të shërbej kjo bisedë që patëm bashkë si ndërgjegjësim për gjithë prindrit, për gjithë institucionet, për gjithë mësuesit, për gjithë drejtuesit e policisë, kushdo që është aktor në këtë ngjarje, edhe ata të spitalit, edhe për qytetarët. Edhe për qytetarët. Kanë bërë një krim të dyfish që qytetarët nuk na dhanë minimumin e ndihmës, po ishin thjesht spektator. Për mua janë të pafalshëm, që të gjithë, përveç fëmijës të shkollës që po ka shumë ndjeve mungesën e shumë qytetarëve, kam ndier mungesën, shumë e kam ndier mungesën e qytetarëve. Sepse djali kishte nevojë sikur dhe të dëgjonte zëra njerëzish, të shikonte që ne po përpiqeshim, edhe në moment që është transportuar, që është marrë nga toka për në makinë. Dy bura, tre bura, si s'mund të paraqiteshin aty, po lanë në dorën tonë. Përse mendojnë që nuk afrohen? Çfarë? Kanë, nuk e di, ndoshta nuk kanë qenë të përgatitur për urgjenca, ndoshta nuk kanë qenë të shokuar, ose ndoshta kanë pas frikë në institucioneve që policia do na marrë në pyetje, është vrasje, nuk është një aksident normal. Është
vendi më i populluar i Tiranës, ka me mira kamera, çfarëdo që të ndodhi, kushdo që ka qenë autori, kushdo që ka dhënë ndihmën e parë, çfarëdo lloj njeriu është i hapur para çdo lloj institucioni mediave, pra, kështu që nuk ka nevojë për frikë edhe për shqetësime. Kristina, faleminderit edhe një herë që ishe në këtë bisedë me sotme dhe le të shpërbej edhe një herë kjo intervistë për ndërgjegjësim dhe për gjitha mesazhet që ne dhamë në këtë bisedë dhe që Kristina ndau me të gjithë ju, pse jo, le të shkojë për gjithë ne. Ndima e parë është bërë tashmë e ditur, ne kemi patur disa herë në programe, besoj gjithë ata që kanë patentën e kanë mësuar, po edhe ata cilët dalin nga shkolla e kanë mësuar se si ta japin ndihmën e parë. Kështu që duhet të tregojmë ndonjëherë të ftohtë këto situata edhe ta vendosin veten ton pozicionin e cili do prind që nuk do donte patjetër të ishte në këtë situatë, po ja që ndodhin, nuk e shmangim dot. Ne do shkoputemi, pas pak do ndryshojmë pak atmosferë.